Ne Good Morning Albania gjithmonë trajtojmë çështje të cilat prekin në mënyrë të drejtë për drejtë qytetarë dhe sot duam të ndalemi tek një denoncim publik që na ka ardhur në redaksin ton. Bëhet fjalë për një mikesh në fakt të programit që shpesh e kemi pasur në emision për tema të ndryshme sociale, por sot ajo është 27 javshë 7Z-n, është ndodhet në ndodhet tek Maternitetin Bretëresha Giraldin dhe ka një ankesë dhe ka bërë një apel publik sa i përket vakteve ushqimore të pamjaftueshme. Bëhet fjalë për Malvina Tafçiun, pedagogë, cilën kemi pasur shpesh herë në emisionin ton, ajo për shkak të kushteve të saj shëndetësore dhe gjendjes së saj shëndetësore, është dashur që përpara se të vinë ditët e saj për të lindur, të shtrohet në spital dhe sigurisht ajo na ka rrëfyer edhe nëpërmjet imazheve dhe deklaratave të saj që situata me vakt ushqimore ka qenë e tmerrshme. Un po ndalem pak vetëm tek deklarata e saj që ka bërë publike dhe në rrjetet sociale, më pas doja që t'ia jepja fjalën e saj vetë që t'na tregoj pak më shumë. Ajo shkruan që me këtë story dua t'i bëj thirrje Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrës Përkatëse, zonja Albana Koçiu, të paktën të mbush të gotën me qumshtit plot, nëse s'kan mundësi të pasurojnë menun e spitalit dhe mendo me këtë menu prej muaj, muaj shmendohet që nëna do marrë vitaminat për të shqyrë një krijesë brenda. Turp sa poshtë ka rënë Shqiptaria për të paktën tani prej festave të na sillin ndonjë vezë për mëngjes. Malvina Tafçiu është në lidhje Skype me ne, e cila faktikisht është drejt për drejt nga spitali. Malvina, mirë mëngjesi. Si është gjendja jote? Mëngjes Greta. Mëngjesi. Ja u tasuam dhe në cilat kushte. Po, si është gjendja jote shëndetësore? Si është bebi? Mirë, po stabilizohet, vetëm se më duhet të ndjek një regjim të reps strati pra, dhe më duhet të qëndroj këtu. Ndalemi, ta prezentojmë edhe Tea Bramen, nutricioniste, mirëmëngjes, mirëse vjen. Mirëse na erdha. Malvina, si ka qenë shërbimi në maternitet? Ndalemi pak këtu dhe më pas na thuaj edhe për dietën ushqimore. Tani, Flori, para se të kaloj tek çështja kryesore për cilën po bëhet edhe diskutimi, unë dua të bëj edhe një apel të përgjithshëm, jo vetëm drejtuar institucioneve, por mbi gjithë faktorëve dhe individëve në shoqëri, sepse është shumë e rëndësishme një herë ta nisim nga vetja e pastaj të kalojmë tek personat e tjera, por në instanca më të larta. Çka dua të them me këtë? Në realizimin e një misioni, sigurisht që edhe ardhja në jetë e një foshnjë është një mision më vete. Ashtu si që dhe ofrimi i shërbimit pra nga ana e personilit shëndetësor, administrative, të tjere, tjere është një mision më vete. Me së duar se e që duen shumë duar për të realizuar me sukses të lë misioni. Dhe unë nuk jam tu për të etiketuar x individ, ministrin, apo dikë tjetër që ju nuk e keni bërë punën. Por, seksoj që në këtë loj misioni, në këtë loj halkë dhe zinxhiri, duan të gjithë të bashkullojnë për të realizuar me sukses. Dhe i bërë shumë mirë. Janë shumë duan. Nutricionistët nga njëra anë që në momentin që hartohet dhe dërgohet pra për të implementuar një regjimi caktuar ushqimor në Ministrinë për Kace. Ministria që është institucioni më kryesor. Pra është një apel i drejtuar të gjithë faktorëve shoqërisë. Personeli mjekësor, përfshirë doktor, mami, infermier e tjere tjere. Personeli administrativ në mbrojtjen dhe higjenizimin e ambienteve të brendshme, pasimin e tualeteve sa më shpesh, më thon. Por dhe vetë pacientëve që duhet të kenë një kulturë minimale për ta mirëmbajtur këtë ambient, sepse çdo mungesë e kësaj natyre është në dëm të shëndetit tonë, më thon. Apo personelit të higjienës në ndrimin e çështave të tjera. Pra kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, sepse ne si popull vuajmë paksa nga kjo kultura minimale e punës. A e kemi po ndalimi Malvina tek rasti konkret, bën shumë mirë që i përmend, po ndalimi pak tek rasti konkret. Ke ndjerë që ka një mungesë të ndrimit të çorçafeve, të pjesës së higjienës? Jo, unë edhe tek higjiena, domethënë tek çorçafet jam shumë e kënaqur. Vin, domethënë i ndrojnë. Madje nuk pranohet i majmë nga shtëpia sepse ato çdo 2-3 ditë i ndërrojnë. Po ushqimi? Vetëm do
Vetëm do kisha shumë dëshirë që instanca përkatëse të reagonin lidhur me hartimin e një menuje specifike për këtë lloj kontingjenti të shoqërisë që mendohet që kishe sot. Çfarë të kanë sjellë sot për mëngjes? Nuk e di ata kanë sjellë ushqimin apo jo. Ja kanë sjellë. Ato që firma është do t'i ka dy arë që amë shruar, dhe që bukë djarë, dhe edhe një gotë qumësht. Edhe një gotë qumësht, pra të kanë sjellë reçelin, djathin, dhe kjo është... një fetë bukë, ja kjo është, menuja e mëngjesit, kjo që kemi ne në plan? Po, po. Po, kjo është menuja e mëngjesit dhe kjo ka qenë menuja për gjatë dy javë që unë kam qenë shtruar, asë edhe një lojnë ndryshimi tjetër. Asë një ndryshim, ti kishe kërkuar dhe një vesë të zirë madje në postimin tënë, e ke bërë kërkesën tënë dhe jenë kurioze. Ishte një farë ironie sarkazme, do më thëmë e përdore, me që se ishim në festa, por gjithsesi nutricionista mund na jetë më mirë se çfarë është e këshillueshme për ne, por me një kulturë minimale individuale, gjithsesi e di që mëngjesi është ndërvatet më të rëndësishme për çdo njeri, jo për ne që jemi shtatzënë, domethënë që presim të sjellim nga trupi jon në jetë një krijesë tjetër. Pra duhet të vitaminohemi së ndryshe. Dhe besoj se e shikoni se çfarë vitaminash mund marrim ne nga i pasur ushqimor. Ta pyesim Tean, po ndërkohë ke kërkuar diçka tjetër dhe nuk ta kanë sjell. Nuk kam çfarë të kërkoj sepse ato janë standarde për të gjithë. Po pra, nuk është a la carte, duhet ta themi këtë që spitali nuk ka ushqim a la carte. Unë këtë doja të thoja, është duke parë dhe pjatën. Jo, nuk ka alternativa, se ja për shembull një zonë nuk han asnjëherë nga këto ushqim, nuk ka një lloj alternative tjetër. Tani ky është një problem të cilin duhet ta zgjidh domethënë ministria me staf institucionin. Pse? Sepse në momentin që institucioni ka një nutricionist ose një dietolog i cili merret me hartimin e planeve të regjimeve ushqimore, përgat shtatzana, automatikisht ai merr parasysh patologjinë, periudhën e të cilën në shtatzania, sepse ndryshon kalorazhi ditor, mujoshin e parë, tre mujoshin e dytë, tre mujoshin e tretë, duhet marrë parasysh patologjinë që mund të ketë pacienti në momentin që është atzan, ushqimet që konsumon dhe nuk konsumon. Alergjit që mund ketë nga një ikësh, prandaj e pyes edhe Malvinën nëse ka kërkuar një ushqim të cilin ajo nuk e ha dhe ka kërkuar një zëvendësues tjetër. Si bëhet në këtë rast? Kjo mund të ndodhë, por vetëm se po hyn në disa kompetenca që ndoshta nuk mund ta takojnë si nutricioniste, por kjo mund të ndodhë nëse ka fonde spitali materniteti që t'ia plotësojnë nevojat zonjës, sepse mund të ketë shumë zonja që duan ndryshime. Por në qoftë se kjo është menuja që paraqitet dhe ky është fondi që ka shteti për këtë institucion, për këto ushqim automatikisht nuk mundet dot të dalin jashtë. A është normale dy javë të konsumoj po këtë mëngjes? Bukë, një fetë bukë me reçel edhe një gotë me qumësht. Praktikisht, sasia ushqimit që ka plotson vlerat e kalciumit në mëngjes, sepse buka është me drithra të plotë, qumshi, domethënë diet që ka kalcium dhe djathi është i fortë. Djeshtën mos gaboj se nuk e bashkë. Djathi bardh dallohet. Djathi bardh mjafton të jetë i fortë. Reçelin levën për të dëshiruar sepse reçelin e dim që askush nuk do ta gatuaj shëndetshëm do ta sjelli tek martiniteti, po të jetë kjo cilësi hallalli qoft, më falni se po flas kështu. Por që nuk është normale, sepse një zonjë që është tazan automatikisht duhet të ketë një larmishmëri të ushqimeve në dietën e saj ushqimore. Kjo sepse ndikon në zhvillimin e fetusit. Çfarë duhet kishte ndryshe? Mëngjesi i zonjave në maternitet. Mund të ishte ky mëngjes, por gjithmonë unë synoj tek sasia, sepse nuk mund të jetë njësoj sasia e një zonje që është në javën e 27, e dikujt që është në fillim të shtatzanisë ose e dikujt që është në fund të shtatzanisë. Mund të ishte ky një mëngjes. Mund të ishte një mëngjes tjetër për shembull me një vezë të zier, një fetë bukë thekre me pak vaj ulliri sipër, rigon, mund të ishte prap djathi, mund të ishte edhe një sallatë me spinaq për shembull me fara sipër, faralini, faraçia, sepse ka omega 3-in, spinaqi ka hekur që ndihmon, ka gjithashtu duhet edhe një sasi të mirë të vitaminës C. Mund të ishte edhe ky një mëngjes, nuk ka asnjë problemi. Ideja është si vazhdon më pas. Një mëngjes tjetër mund të ishte qumësht me dritra. Se tani kjo është çështja për të diskutuar, nuk është vetëm dakor tek një pjatë në mëngjes. Është një larmishmëri. Po dy javë kjo? Jo, absolutisht jo. E njëjta. Jo, e njëjta. E para punës baby duhet patjetër që ti provojë të gjitha ushqimet nga pak. Sepse në qoftë se ai nuk provon ushqimet nga pak të gjitha llojeve, pra automatikisht nëpërmjet nënës, po, ai rrezikon që të dalë alergjik pastaj kur lind nga shumë ushqime që nuk i ka provuar nëna në shtatzani, ose mund të ndodhë që nuk i konsumon fare, por kryesisht mund të dalë alergjik. Kështu që është shumë e nevojshme që të kemi larmishmërinë e regjimit ushqimor, përveç ushqimeve të cilat ka pasoja tek foshnja, tek bebi. Pasoja tek bebi, po, sepse ai nuk i njeh si shije dhe duke qenë se nuk i njeh si shije nëpërmjet nënës, momentin që lind dhe ne atestojmë pas moshës 2 vjeçare ose kur e ka, mund të dalë alergjik. Ndalimi edhe pak tek dreka. Malvina,
Çfarë ka përfshirë vakti i drekës? Në përgjithësi, Flori, shpërtimisht është e tillë menuja. Pra, në gjithë të tua kam në qelë, dreka ka dy pjata sur, se du të mamën, ta në dhe dreka ka dy pjata sur, për më thënë, dhe darka është kjo që sa po keni në zirë nuk. Qëfar është ajo të? Oriz, duket? Pilaf, pilaf, edhe një pjatë sur, ose mund të alternohet me makarona dhe një pjatë sur. Po mish nuk ka pasur fare në dietën tuaj këto dy javë? Tani të letë ndalesha pak sa edhe të mishi. Për shembull, u përmend pas më parë që duhet një menu specifike. Absolutisht, se jemi një kontingjent që dikush është intolerant ndaj vezës, dikush është intolerant ndaj diçka e tjetër apo alergji e tjera etj. Për shembull, unë nuk e konsumoj para supën me as edhe një lloj mishi që thoj, sepse nuk ma lejon besimi im dhe nuk jam e sigurt se sa i shëndeshëm dhe si ti është prej përgatitur ky sup, të më thënë me këtë mish, dhe kështu që nuk e konsumoj pare. Dhe kështu që jam e detyruar ta marr nga jashtë. Pra supa ka mish, pra është bërë po, më mish, supa ka mish, normalisht duhet të kemi Malvina. Po jo mish si racion veçmas. Jo, jo, vjen në një racion i vogël, domethënë qofte, kryesisht nuk është se ka pasur ndonjë dëmshmëri i mishit, por kryesisht qofte kanë thënë. Një herë në 3 ditë me mish pule. Jo, është proteina shtazore që është shumë e nevojshme në, le të themi, energjinë e nënës, energjinë e fëmijës, strukturën muskulare. Proteina duhet vi nga mishi, mishi pulës, mishi viçit, nuk lejohen, domethënë mishrat e derit ose mishra me yndyrë të lartë. Kryesisht bazohemi te mishi viçit dhe i pulës, por i gatuar shumë mirë. Dhe sasia duhet jetë minimalisht 200 gram. Qoftet, si të duket si alternativë? Një herë në 3 ditë ka rënë ardhur qofte. Nuk është ndonjë problem, por nuk është mish, sepse qoftja ka dhe elemente të tjerë. Pra do thotë ti mund të kesh 3 qofte me 30 gram, domethënë shkojnë 90 gram dhe ti prap, përfshirë dhe elementet e qoftes, nuk i përmbush nevojat e tua për mish që është në sasinë e fetë që është 200 gram. Proteina me hekurin, do më thënë që përmban mishi kujsi, do pra, më nuk është se ka patur, nuk është se ka patur një racion mishi. A kemi me zvakta? Reagimi, Flori, reagimi, do më thënë, më tepër do të quaj reagim, sepse do të rëndon pak së rënd në psikologjinë e audiencës denoncimi. Reagimi im është i tillë, do më thënë që duhet një komision posaçërisht për këtë lloj kontingjenti. Mirë, një pyetje Malvina, atë po të pyes këtu. Dakord, se ti fole pak për mishin. Të ka pyetur kush nëse ke alergji ushqimore? Jo, absolutisht, as nuk më ka pyetur dhe nëse unë kam drejtuar si shqetësim. Për shembull, po marr diçka që unë në dark janë disa gradë, më thonë që e kanë emrin në listë që duhet të trajtohen, ndoshta janë në prag të lindjes, pritet nga nata në natë të lindjes, dhe aty u jepi një taskoz, më thonë, dhe unë nuk e di atë lloj gjëje, dhe nga që kisha 3 ditë parë që refuzoja ushqimin, nuk e përjetova mirë nga ana psikologjike që ndrimi në spital, për shkak prishmërive etj. Dhe i thash, ok, thash, ma jep vetëm atë kosin, sepse nuk dua asgjë tjetër. Meqense ishte paketuar, thash, ai po e shtyni çik sa për ngjë datë le, sepse nuk ma lejon që të harron shumë datë, domethënë. Dhe përgjigja ishte që nuk kemi kohë për të gjithë, për shkak sepse janë për pacientë specifikuar, më thënë, që kanë gjendjen e tyre afër lindjes. Me asha kuptove. Edhe në fillim që fonde, do më thënë, ose... Nuk i jepet. Nuk e kanë ndoshta fajin punojësit aty. Është faktisht... Mendoj se jashtë shtetit, për shembull, mund të gjithë familjen e kanë nga shtetit dhe sa herë më tregon motra, do më thënë, që jo vetëm në këtë repart mjekësor, por në të gjitha llojet e reparteve, qofshin për pleq, qofshin për fëmijë, ka menu specifike individuale për gjithë secilin, sepse gjithë secili ka ato intolerancën e vetë, domethënë në organizëm dhe kështu që patim duhet i përshtatet. As nuk ju kanë pyetur. Juve as nuk ju kanë pyetur nëse keni ndonjë intolerancë ushqimore apo alergji. Jo, vetëm se kur bëhemi ilaçet, a keni a ju bën ndonjë alergji apo ilaçe? Atëherë, për sa i përket asaj që janë pyetje rutinore, por jo që sa i përket regjimit ushqimor. Dhe për mua është shumë e rëndësishme kjo, pse? Sepse okay, unë për shembull e kam mundësinë, e kam familjen këtu afër 15 minuta larg dhe shëqyrë, mi ka sjellin më shoj 3 herë në ditë të gjitha, mi ka plëcua nevojat. Por në dhomë për shumë në kam pasur
Grasa zana që vini nga rreshtet dhe kishte 20 ditë shtruar dhe nuk i kishte vizituar asnjëherë familja dhe nuk kishte mund të lëvizte dot as jashtë sepse ishte në prag të lindjes nga dita ditë se ishte mbi 40 jashtë. Të ka ndodhur Malvina që ti japësh diçka për shkak nga ushqimi që të kanë sjellur ty? Po, absolutisht, unë në dhomë të isha dhe më vinte shumë gjuna dhe nuk mund të toleroja idenë të më thënë që ajo nuk ishte mund të jashtë ditë, po dhe sikur rezikoj shëbreti saj dhe për të mirën e saj nuk e lejoni të dini dhe të gjitha nevojat e saj i kryen të imë shojsh, dhe më thënë që kishte jo vetëm për të ngronë, por edhe nevojat e tjera lidhur me i gjenë në sajë, dhe më thënë, sepse në bëgjisa jemi njërës, jemi në madhe dhe duhet të regua të legjojë. E vërtet, e vërtet. Ja, të ndalime pak me Tea, të ndalime pak me Tea. Të marim për dreka. Atër, duke njësur që nga jo që ka tha zonja përsa i përket spitaleve jashtë, do spital që mua më shofruar dhe një mundësi e tilde në Kosovë, sepse dhe Kosova dëshiron të ta bënte, do më thë një dietolog klinik që ndronë në spital dhe përpilon me nut për se cilin pacient në bas të fondit që ka ose të mundësive ushqimore që mund të ketë në atë moment. Spital shtetror ta kërkoj? Po, shtetror, po shtetror. Që ta personalizoje dietën në spital për pacientët? Po, që të shkoja të punoja në Kosovë, të trajnoja dhe mi dhe infermierët dhe të përpiloja një menu për e partet të ndryshme, do më thënë në periudat të ndryshme kohore, sepse stinë të ndryshojnë, pacientë të ndryshojnë, dhe të kishim alternime, ose të paktën të trajnoja, do më përveç menuve, dhe stafin se si duhet të orientoj në smundjet të ndryshme për ushqime të ndryshme. Dhe çdo spital, do më thënë në Europë, e ka një dietolog klinik ose 2 ose 3, që kam pavionet të ndara dhe meren eksaksisht me këtë përpilimin e menus. Në Shqipëri kemi apo nuk kemi? Me sa di unë jo, në djenë nuk kemi, jo, nuk e kemi një të tjilë. Dhe tjetër gjë që dua t'i referohem, kaloj dhe njerë të kushimi. Nuk ka të bëj vetëm me faktin që mua më ka marë uria dhe bebi ka, do më thënë, nepsin. Êshtë aji nepsi që ne diskutojmë Nëna nuk ka nevoj të marrë kalori ekstra, sepse mund të plotësoj, le të themi vetë, nevojat e embrionit. Në 3 mujorshën e 2 duhet të rriten kalorit me 400 minimalisht. Gjë që do të thotë që duke rritur 400 kalori duhet të rritet edhe sasia e ushqimit. Dhe 3 mujorshën e 3 duhet të rriten me 500 të tjera. Sepse në të kundërt, në qoftë se nuk rritet sasia e kalorive dhe vlerave ushqyese që merr nëna në trup, automatikisht foshnja i merr nëpërmjet nënës, por nëna nuk furnizohet me këto vlera ushqyese. Dhe pastaj përfundoj me osteoporozë, me dhëm të prishura, me flokët e rënda dhe me probleme të theksuar, po mund të kemi disbalancim për shkakun nëse nuk kemi regjimin e durë ushqimor të sheqerit dhe mund të ndodhë për shembull që nëna të jetë diabetike në shtazani, fëmia del mbi pesh, pastaj po, fëmia del mbi pesh dhe pastaj ka probleme të tjera dhe në formimin mendor nuk ka të bëjë vetëm me faktin që ky fëmijë po lind mbi pesh, po ka edhe probleme të tjera shëndetësore dhe kryesisht. Është shtuar pjesë e kulturës tëa që të vinë edhe për shembull të marrin një dietë ushqimore tek një dietologë te një nutricioniste. Po, unë jam shumë e lumtur sepse kam shumë paciente për shembull që kanë ngelur shtazan dhe vinë edhe pse mund të jenë në muajin e dytë ose të tretë dhe thonë tea, unë dua një regjim ushqimor. Kryesisht, unë gjatë 3 mujorshit të parë nuk i këshiloj për regjim ushqimor, sepse nuk është stabilizuar akoma stomaku i nënës për të pranuar ushqimet ose për të mos pranuar ushqimet. Dhe mund tjetë një regjim, do me thënë, totalisht i quar dhe janë përzirë dhe nuk do të ndjek do të plus që fëmija në atë moment ushqehet nga nëna. Pas 3 mujorshit të parë, pra muaj 4, dhe në muaj 9, tu kam shumë paciente që kam ndjekur, kam në Gjermani, kam në Suedi, kam në Danimark, do më thënë, dhe kur i ke në vëndet të ndryshme të botës, ti duhet dhe të orientohesh me ushqimet sezonale që ato kanë, po me ushqimet që janë më pak të shtrenjta, sepse nuk kemi të njëjtën kulturë ushqimore. Ne fatmirësisht kemi dietën mesatare dhe kemi thuajse gjitha të mirat. Ne kemi të kret piramidën ushqimore në tryezë dhe thjesht nuk dim të konsumojmë. Sepse ne themi, unë jam shtatzan dhe unë do konsumoj për dy, automatikisht kemi marrë më shumë. Fruta, sa fruta duhet që të ketë një në shtatzan, sepse pash mollët në fakt që kishte nxjerr. Atëherë, jo më shumë se 3-4 po, jo më shumë se 3-4 fruta në ditë, dhe kryesisht mund të kemi bananën, mund të kemi mollën, portokalli është shumë i rëndësishëm, 2 kokra në ditë për shembull, sepse ka vitaminë C dhe mund na plotësojë një dozë të mirë të vitaminës C. Është mirë të marrim dhe avokadon sepse ka yndyrën e mirë, është mirë që të konsumojmë për shembull avokado. Ke patur avokado Malvina? Ka luks po duket. Menun tënde? Po.
Paske dhe avokado. Kushta sollin e kiu apo spitali? Po. Si dëra në kiu duket. Tani kujtë me retorikë mos bën sepse unë e ula standardin e kërkesave me, me nivelin e një vezë. Domethënë një vezë jo më për avokado. Po ja për kërkesa nuk po prisi as për avokado, as për ananas, as për gjëra të tjera. Qart. Por domethënë për një pasuri. Këto sigurisht që vinë nga familja, patën unë do doja shumë frutat të sinës, konkretisht tani janë mandarinat, portokallat, të antenoese, ose të zhidhe pak të një ushim, një frut po i sjell pacientes, po pak të të jetë me vlerat, jetë i regull, dhe më thënë. Për shumë jo, mollat. Në atë loj gjendje që vinë, pa konsumuar. Pa. Unë për shumë nuk e kam konsumuar, dhe sigur mos kisha nuk do të konsumoja, po pse? Riskoj mos mando një të kaqë bre e qoj posa, ja, për e të tjene tjene, dhe një përpinqe mi, përpiqemi të bëjmë një çfarë po thon nëna tona, nëna tona tani Malvina, e di se çfarë jam i bindur ndonjëra për tyra duke thënë, po ne çfarë nuk kemi ngrënë? Po. Po, po, nëna tona e kishin bio bio, derisa ne çfarë nuk kemi te këto ushqime. Çfarë ka thënë Malvina? Ashtu më thotë dhe mama Maja, e sa kërkesa i keni ju sot avokado, po qa që më i biki avokado, si është kjo, qa vlera është ka, unë për shumë nuk e kam darë, shdo të dite kam marë, po të shdo të dite kam marë avokado, por problemi është që atërë Flori ishte ko tjetër, ushime të ishin... Pa tjetër, mire, mune thash për batut, pa tjetër. Kurse sot ne duhet të kemi një kujdes maksimal se çka fusim ne brenda trupit, sepse ushqim dhe një krije tjetër, sidomos trajnimi i fundit është shumë i rëndësishëm. Po frutat Malvina ke bler vet? Apo vetëm moll ke pasur? Për të ndalur pak dhe tek frutat, sepse tha teja 3 deri në 4 janë jo, maksimumi. Çfarë ke pasur? Vetëm ai tru që ju kam sjell, vetëm ai në 2 javë që kam marrë, nuk mund të flas dot Greta për çka është bërë më përpara, çka mund të bëhet jo, më pas. Në përvojën tënde, 2 javë vetëm moll? Po, vetëm ai frut ka qenë në çdo 2 ditë, 3 ditë më thënë. Do të kemi shumë kujdes dhe me frutat. Edhe një tatë cilësi e mollës. Dhe një tatë cilësi. Nuk është ndruar ose të vinë një shilë apo të vinë diçka tjetër. Sepse në shtatzani nuk duhet kemi ushqime të dëmtuara. Po, tjera se qisa që kam në është dashur, i kam blerë vetë. Ja, se po në bëri sqarim në fakt të Malvina, po në bëri sqarim përsa i përket frutave. Frutave dhe perime nuk duhet jenë të dëmtuara, pra nuk duhet jenë të mikura, nuk duhet jenë të kalbura, sepse ndryshe mund të riskojme nga ndonjë një infekcion, të cilin e merë nëna dhe mund në ndodhë që të ndërprit edhe shtatzania. Edhe një gjësë, tani u kujtova se pa është supën, që është gatuar. Edhe pilafin. Po, shumë kujdes me vajin, vaj duhet jetë gjithmonë vaj ulirit, dhe duhet jetë një cilësia shumë të mirë. Mos kemi në rakë që s'kam pare vaj. As kan pare vaj, thot. Nuk ka... Mos e mëra kas për këtë pjesë. Okay, po, kam një pyetje. Se Malvina ka dhe humor. Po, kam një pyetje për kuriozitet, po pilafi është karbohidrat. Buka çfarë roli luan aty? Është buka përmban drithra të plota. Okay. Dhe drithrat e plota, domethënë furnizojnë trupin e nënës me një sasi shumë të mirë të glukozës, të sheqerit në gjak, sepse duhet dhe kjo. Pa ka dhe shumë fibra. Më kupton, kështu që ishte bardhë për shkak të edhe orizit. Fekra është më e mirë. E luan dhe orizi këtë rol. Atë domethënë pas tek menuja që ishte një pjatë oriz, një pjatë supë dhe një fet buk. Po, është pak mbi ngarkesë në fakt në atë rast, por shë... S'kemi çfarë bëjmë se supën në Shqipëri ne ha me buk gjithmonë. Kështu që ka të shoqërues. Shoqërues të supës. E kurioze sallatë për shumë të perime nuk kemi. Si Sallat me perime, sallat me perime, po. Sallat, Malvina? Jo. Jo, nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë. Prandaj unë reagova në atë lloj mënyre sepse sinqerisht është një vërtet kjo është skandaloze sepse ne patjetër po e kalojmë, ne po e kalojmë me humor, po kjo është skandaloze, domethënë të mungojnë frutat. Nuk është fare humor dhe unë mbaj shumë përgjegjësi për çka flas këtu dhe për sjell para audiencës. Dhe ju bashkova kësaj shire dhe më thënë që smonë për qëllimin e mirë, sepse si që seksova në fillim që ne mund të realizojmë shumë gjëra të bukura në momenti që ne bashkunojmë të gjithë të bashku. Dhe nuk është asgjë pa mundur të ndryshojë një menu, apo të futet një, lesemi një pjatë salat, një vatë i shëndetshëm në drekë dhe më thënë. Edhe një frut më i mirë, do të thonë një po një të cilët tamam, nuk po, e ndonjë gjë të shtetit. Perimet e zjera. Po
Jo, nuk ka, Greta po të them që nuk ka absolutisht asë një lojgje, për çka këto dy javë që ka jam unë këtu. Ato janë, makaronat janë në darë, që është tjela tje, dhe mua më bënë shumë për shtype të ti mund të jepet një gruaj që mas dy orës, para dy ditë është lindja, jo me makaronat në barë, që sa vështirësia e do të ketë në lindje për të, për të, dhe më thënë, për vazhduar procesin e lindjes, ka ngrën makarona. Ka ngrën makarona për para se dhe linte. Ka shkupur vetë me lindje me të rejtë, që ka pas ngrën, mbajnë mund në e artën, ka pas ngrën mango nga nepsi, edhe kam vuajtur shumë në lindje dhe një pjatë makarona që hëngra ke mami me mish pule që në drekë, sepse nuk ma kishe tretur akoma organizmi, edhe pse linda ma 12 orë dhe kam vuajtur shumë në lindje. Edhe kjo është një këshillim në fakt për para operacionit apo për para një... Kemi ushqime të leta, supra kryesisht. Unë që ditëm si nuk kemi salat. Pas orës 4 nuk konsumoj asë edhe një lloj ushqimi, vetëm fruta që marrë nga shpia, sepse më rëndon shumë stomakun, dhe më thënë nuk ma përbalon, edhe kam shumë dhimbje, edhe këshu që nuk has absolutisht asë një gjë, po që të hash makarona, po rizë është e pa falshme, që nuk është asë gjë pa mundur për të zgjidhur dhe për të përmisuar kjo, edhe për të pasuruar menuja, nuk është e rëndon ka një kostë maksimale për shtetin, por si eshtë mendoj që të lëmë këto që ndryshimi të lëmë nga vetja, ndryshimi vazhdojmë kur të gjithë bashku, operojmë, i bashkojmë duar dhe... Jo, dakord, dakord, po kjo është... Unë duat të ndalëm pak edhe të pjesa, po, paguajmë taksa për të pjesë. Për të mbyllur të janë, po. Atërë, për të mbyllur gjithë këtë gjënë, unë duat të ndalësha dhe pak të kësalata, për s'ka probleme. Po, dhe të kësalata, e thuaj dhe të probleme konstipacionin, duhen fibra të cilat vinë nga gjethet jeshila. Thjesht ideja është ndryshë që duhen pastruar shumë mirë, dhe ndoshta kjo pjesë mund të jetë eliminuar nga spitali për shkak të higjienës. Të gjethja duhet pastruar shumë mirë, dhe ndoshta koha në dispozicion nuk e lejon këtë lloj konsumi. Gjithsesi, unë mendoj se gjithsesi zanis, të paktën në qoftë se unë e di kushtet janë në Shqipëri, nëse spitali nuk i ofron sepse ashtu struktura e tij, automatikisht do më thënë është mirë që të marrim informacion nga burime shumë të sakta në internet, që ma ato pak mundësi ekonomike që kemi, ne të mundemi të pak të nevaqë. Aq pak sa mundemi të pak të nevaqë. Të ja të falenderojmë shumë gjithë këshillat e analizën. Malvina, falenderit për këtë reagim dhe denoncim po ashtu, që nuk është vetëm për ty, për gjitha gratë që do në situatën të dhe. Falenderojmë shumë gjithë mojë mirë pritur. Falenderit. Shkojmë një hapësirë të shkurtë publicitare, duke uruar dhe shërim të shpejtë dhe lindje sa më të mbarë Malvinës, dhe do flasim me një personazh shumë interesant, vetëm pas pak ju prezantojmë gjithë informacionet e nevojshme.